Poate n-aș putea eu pe Rogen? Deci, dar nu te spăr, domnul Pene Cortio, la ea pe Gengen Olivu, dhe cu duhet me përdoj. Një fjallë, dhul gjelala, apo gjelë gjelalu? Ja, feta, gjelë gjelalu. Ja, feta, gjelë gjelalu. Po, po më tërë kemi qatë pytën, selam aleikum, përshëndetje, do të adhëgjoni përgjigjen për nësë radjes. Ja, feta, ja është thirëse. Do thirë, o, feta, është njëri për emët Allah qëllës, hapës i gjëve. Gjelë gjelalu i latë madhërishëm dhe me madhështi i cili është. Janë veçori ose cilësi të Allahu subhanahu wa taala. Ja feta është thirrje u Allah ti që i hap gjërat, që je i madhërisëm dhe që ke madhështi. Kjo është kuptimi do të thotë tekstuali kësaj fjale. Nuk e di domethënë në çfarë përdorimi është dëgjuar ose është përdor, po është thirrje Allahu xhelal drejtuar Allahut për të kërkuar diçka, se nëse e vazhdon vetëm me thirrje, kjo është një çështje që dietarë kanë përmend. Nuk është edukat me Allahun që veç themi o Allah dhe të heshti. Do si zakonisht ndodhë, por nëse themi o Allah na jep mëshirë, o Allah na falë, o Allah pranoj pendimin tonë, o Allah na jep furnizim, o Allah na udhëzo, o Allah na jep të mira. Dhe kur ta afrosish Allahun thirrje dhe kërkoj për ti, mos e le veç thirrje, se ajo do të thotë është sjellje e keqe me Allahun subhanahu wa taala.